Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, ritakohemi sërish bashkë, kemi live nga Tirana në A2 sot me edicionin informativ të mesditës, kundër të tjera ju ftoj të ndishni. Pas takimit me ambasadorët e BE-s, kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi deklaron se akuzat ndaj ministres Gjonaj nuk janë shantazhe, por sipas saj ministrja nuk mund të veprojë me dy standarde sa i përket reformës në drejtësi. Kryedemokrati Lulzim Basha avion turin e takimeve në Kukës premton heqjen e taksës së rrugës së Kombit, fton banorët të bashkohen protestës së 16 shkurtit për të rrëzuar Ramën. Taksa ndaj importeve serbe dominoi takimin e radhës të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për Kosovën. Të gjitha shtetet anëtare kërkuan heqjen e menjëhershme të saj. Këshilli u pajtua për reduktimin e numrit të mbledhjeve për Kosovën. Konfirmohet zyrtarisht trupi i gjetur në avionin e rënë në kanalin e Lëmanshit më 21 janar është i sulmuesit Argentinas Emiliano Sala. Dalemi tani më gjërësisht, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi u takua me ambasadorët e Bashkimit Evropian, lidhemi me kolegen Elona Gjylmi. Elona, çfarë u diskutua në këtë takim? Në fakt, zonja Kryemadhi preferoi të ruante konfidencialitetin, por disa detaje na i dha në media që pritëm jashtë për një prononcim, kanë qenë pikërisht zhvillimet lidhur me protestën, reformën në drejtësi të cilën zonja Kryemadhi e ngriti dje si shqetësim në parlament duke akuzuar ministren Gjonaj se po shantazhon gjyqtarët, dhe gjithashtu organizimi i protestës datës 16 shkurt dhe përgatitet për zgjedhjet e qershorit. Duhet thënë se ndërsa zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike dhe aleati i zonjës Kryemadhi po zhvillon takime në përrethe, zonja Kryemadhi ka vendosur që ta ketë ditë takimesh me ndërkombëtarët, përveç ambasadorëve të Bashkimit Evropian të akredituar në Tiranë, ka qenë dhe përfaqësues të ambasadës amerikane. E pyetur nga dy CNN nëse po e shantazhon apo jo zonjën Gjonaj, siç deklaroi ministra një ditë më parë, zonja Kryemadhi dha këtë përgjigje. Ju ftoj ta ndjekim. Drejtësi nuk mund të ketë dy standarde. Për bashkëshortin e Donika Prelës nuk ka problem se s'ka paguar tatimet e shtetit shqiptar, ndërsa për një prokurore tjetër, e cila duhet të sjellë vërtetimin që kushuriri i saj ka paguar apo jo tatimet në Itali për 25.000 euro. Çfarë po e shantazhoni zonjën Gjonaj, se kështu shprehje në parlament? Kush? Zonja Etilda Gjonaj. Ne nuk e shantazhojmë zonjën Etilda Gjonaj, por zonja Etilda Gjonaj nuk mund të marri pozicionin e Virgjëreshës, kur e dim shumë mirë të gjithë pozicionet e saj dhe të gjithë kapjen e saj, për sa i përket. Nëse një qytetar shqiptar mund të harxojë vite të tëra për të fituar gjyqin për të kthyer në vendin e punës, bashkëshorti Etilda Gjonaj u kthye me një vendim gjyqi që u bë brenda një jave. Kështu që standardet nuk janë të dyfishtas. Ne kemi një reformë në drejtësi për cilën e kemi votuar dhe që duhet kemi një standard për gjithë shqiptarët. Jo tjetër standard për burrin e Etildës dhe tjetër standard për qytetarët e thjeshtë. Ishim me kolegen Elona Gjylmi. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Dalesa e radhës e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë në qyteti i Kukësit, gjatë takimeve me banorët, kreu demokrat premtoi rihapjen e universitetit, si dhe zërimin e taksës në rrugën e Kombit. Masat që ka marrë, vendosja traut, heqja e universitetit, mbytja e biznesit vogël dhe biznesin tërsi dhe shkatrimi i ekonomive të fermerëve, kanë godit gjithë Shqipërinë, por në veçanti kanë godit Kukësin. Janë pa drejtësi, cilat janë drejtuar kundër kuksianëve. Gjëja e parë që do zotohen para jush. Por jo gjithçka, vetëm hapi parë, çdo pa drejtësi që Edi Rama ka bërë ndaj Kukësit dhe kuksianëve, ju premtoj që do ta zhbëjmë e do ta zhbëjmë që një javë tona të para në pushtet. Duke nis me anullimin e traut që ka vënë për t'ju nda nga pjesa tjetër e Shqipërisë. Ministri Klosi dhe Ministri Leshaj zhvillën një takim me 12 prefektët për problematikat e vitit turistik 2018. Ne shkojmë tani drejt për drejt me aktivitetin që zhvillohet në ambientet e Ministrisë së Brendshme. Arritet më të mëdha e turizmit shqiptar. E arriti suksesin në vitin 2018 për sa i përket turizmit, jo vetëm si një përpjekje e botës turizmit, pra jo vetëm si një përpjekje tur operatorëve dhe hotelierëve, por mendoj si një përpjekje në radhë parë
institucioneve shtetërore për të arritur demonstruar në realitet ato çfarë ne themi në zyrat tona. Viti 2018 shnojmë, besojmë me një rakordim perfekt ndërmjet të gjithë elementeve që shnojnë problematikat shtetërore përsa i përket menaxhimit të turizmit. Nuk do të harrojmë që një dakordsi mendoja në shkallën siperore në drejtimin e prefektëve, të gjithë mbledhjet task force dhe përqarqe janë realizuar jo një herë në fillim të sezonit dhe jo në fund të sezonit për të lehtësuar rezultatet, por ka qenë një tryezë pune permanente dhe për këtë do doja t'ju falenderoja ju, zotë ministër, në cilësinë e drejtuesit të grupit operacional pranë kabinetit kryeministrit që përgjatë gjithë vitit me të 12 prefektët e qarqeve ne kemi pasur një bashkërendim të shkëlqyer dhe një raportim pothuajse ditor të gjithë problematikave. Po ashtu tashmë në cilësinë e ministrit brendshëm do doja përsëri t'ju falenderoja ju edhe ministrat paraardhës, cilët kanë arritur që përgjatë të gjithë viteve të qeverisjes së Partisë Socialiste të Tiranës, përdomos në kohërat e fundit ne ta trajtojmë krejt ndryshe problematikën që ka turizmi shqiptar. Dhe sot në këtë tryezë përbashkët ndërmjet të 3 faktorëve, pra në prezencën e 12 prefektëve, drejtuesit zyrtar të task forcave të menaxhimit të sezonit turistik, në prezencën e drejtuesve të qarqeve dhe drejtuesve të komisariateve përsa i përket strukturave policore, por dhe në prezencën e strukturave që menaxhojnë politikat e turizmit pranë institucioneve përgjegjëse për turizmin, unë doja të shpreha disa problematika të cilat ne kemi renditur si evidentim edhe analizë që i kemi bërë gjithë raportet që kanë ardhur nga task forcat e vitit kaluar, por dhe me ndjesin që sot në fillimin e muajit shkurt ne të fillojmë të mendojmë për gjërat cilat duhet t'i bëjmë para se të arrijnë turistët e parë. Dhe para që më vjen mendje është që mos na ndodhi ajo që na ndodhi vjet, që kur ne bënim task forcat apo realizonim aktivitetet me kryetarët e bashkive për të filluar sezonin turistik apo turistët e parë kishin mbritur për disa muajsh. Ne nuk jemi më Shqipëria që turizmin e fillon në 15 korrik dhe e mbaron në 15 gusht. Ne jemi Shqipëria që falë përpjekjeve shumë madhe që kanë bërë tur operatorët, kemi një realitet krejt tjetër. Kontratat e operatorëve turistik kanë lidhur me hoteleriet shqiptare, fillojnë që me fillimin e muajit prill. Nga muaji prill deri fundit muajit tetor në Shqipëri është sezoni turistik. Prandaj edhe në përpjekje që kemi bërë për të dakordsuar në dokumentat zyrtar, sezoni turistik unë mendoj që duhet trajtohet në këtë diapazon kohë. 1 prilli deri 31 tetor për Shqipërinë është një vend i synuar dhe i kontraktuar tashmë nga tur operatorët e huaj. Prandaj mendoj që këtu ka ardhur koha që të fillojmë ta diskutojmë në këtë këndvështrim. Ne kemi ndërmarrë së bashku me të 12 prefektët, zotë ministër, një fushat të gjerë tashmë, 100 ditë të aktivizimit për dashurinë për pemë, dashurinë për natyrën, në logon Krijo Oksigjenin tënd, ku brenda programit ton Clean and Green 2020, ne do të vazhdojmë nga mesi muajit janar deri në datën 22 prill, që është dita tokës, që do doja të kujtoja aksionin shumë të madh që ne bëm së bashku me 12 prefektët, ku në operacion 1 javor ne pastruam gjithë stratet e lumejve Bregdetin dhe do doja që të diskutonim në detaje me prefektët. Ishim live në këtë takim të ministrave Klosi dhe Leshaj për një bilanc të sezonit turistik 2018 me 12 prefektët në Shqipëri. Do të zhvendosemi. Konfirmohet viktima e 4 në Shqipëri si pasojë e prekjes nga virusi gripit AH1N1. Ne do të lidhemi tani me kolegen Ornela Joti. Ornela, kemi një tjetër të moshuar që ka humbur jetën si pasojë e komplikacioneve të gripit, apo jo? Është konfirmuar tashmë viktime e 4 nga virusi sezonal AH1N1.
Burime nga Spitali Shefqet Ndroqi, siç njihet ndryshe Sanatoriumi i Tiranës, bëjnë të ditur që ajo është një e moshuar 76 vjeç nga Lushnja. Kam bëritur dje në mëngjes në Spitalin Shefqet Ndroqi me komplikacione të rënda pasi kishte një pulmoni në të dy krahat e mushkrive, e po ashtu mjekët bëjnë të ditur për A2 CNN se e moshuara krahas hipertensionit kishte dhe diabet të fshehur. Pas 8 orë qëndrimish në reanimacion dhe e intubuar, e prekur dhe nga gripi AH1N1, ajo nuk ka mundur të mbjetoj një sër komplikacionesh që i shkaktoi gripi. Tashmë Denisa mund të themi që kjo është viktime e 4 e konfirmuar zyrtarisht nga gripi sezonal. Megjithatë, mund të themi që nuk jemi në një gjendje paniku, le të themi sikur se e kanë përshkruar edhe mjekët për gjatë ditëve të fundit apo jo, cilat janë moshat më vulnerabël për të prekur nga ky virus. Në fakt, mjekët her pas here bëjnë apel që ky është një grip i zakonshëm. Është gripi stinës, edhe pse më herët është konsideruar, le themi, si pjesë e gripit të derit, por nuk kemi të bëjmë me një grip deri, është grip sezonal i tipit A dhe nën tipit I AH1N1. Mjekët kanë thënë që nuk kemi në epidemi, por jemi në prag të epidemisë, kemi rreth 19.000 persona të prekur çdo javë nga ky grip. Ndërkohë, më të rrezikuarit janë gjithmonë të vegjël dhe sigurisht të sëmurët kronik. Në fakt, gripi nuk është vdekje prurës në rast se prek një njeri, gjithmonë sipas mjekëve një njeri të shëndetshëm. Sigurisht ai jep komplikacione dhe tipi A njihet për komplikacionet e rënda që shkakton në rrugët respiratore, por më shumë jep pasoja tek të sëmurët kronik, të cilët kanë një sër sëmundjesh të tjera dhe gripi stimulon apo rëndon gjendjen e tyre shëndetësore. Gjithsesi, përfaqësues të shëndetit publik, por edhe mjekët kanë bërë apel që nuk ka nevojë për panik, është le themi një grip i zakonshëm dhe grip i stinës. Faleminderit, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me këtë raportim për zhvillimet më të fundit të ditës me kolegen Ornella Joti. Studentët e juridikut janë të vetmit që vjen të qëndrojnë të ngujuar në auditore. Ata thonë se nuk e ishin dorë nga protesta deri në rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë. Pse nuk do të identifikohesh? Se vëlla kanë identifikuar nëpër media dhe flasin gjëra të pavërteta. Unë thjesht jam student që kërkoj drejtësi për studentët. Kur thua drejtësi, çfarë do thotë? Fjala drejtësi është shumë e thellë. Po kërkojmë drejtësinë e çdo studenti, plotësimin e 8 pikave dhe plotësimin e çdo gjë që është mirëfill për studentët. Çfarë do të bëni ju? Edhe ne do marrim një vendim për të mirë gjithëve, dhe bëjmë zhvillim takime dhe do paraqesim kërkesat tona pranë dekanatit, rektoratit dhe çdo instancë tjetër që ka lidhje me fakultetin. Do zhvillim këto takime dhe ndoshta mbas përgjigjeve të këtyre kërkesave që do dërgojmë ne, do merret edhe vendimi jon për hapjen ose mos hapjen e fakultetit. Çfarë do të bëni dhe sa kohë do t'i mbani të bllokuar ambientet e fakultetit? Ambientet e fakultetit do vazhdojnë të mbahen të bllokuara siç janë, deri në momentin që do merret një vendim nga të gjithë studentët e ngujuar për vazhdimsinë e këtij ngujimi. Ndërkohë, në fakultetet e tjera ka filluar mësimi. Mendoni se ka ardhur koha që të rifilloni dhe ju, keni le të themi një lloj analize? Sigurisht analizat kanë qenë të shumta dhe janë bërë gjithmonë, por që për momentin fakulteti i drejtësisë do vazhdojë të jetë i ngujuar dhe nuk do të zhvillohet mësim në këto ambiente. Flasim për ekonomi. Të investosh në letrat me vlerë të qeverisë shihet si një alternativë e leverdishme investimi nga një pjesë e mirë e qytetarëve. Të dhënat e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare tregojnë se gjatë vitit 2018 pjesëmarrja në tregun sekondar të letrave me vlerë u dominua nga investitorët individual, të cilët kryejnë 98.8% të gjitha transaksioneve në këtë treg. Ata kanë investuar kryesisht në bono thesari, që janë instrumentat me afat të shkurtër nga 3 muaj deri në 1 vit. Në kushtet kur të hapësh një biznes në Shqipëri me risk, kur interesat e depozitave kanë zbritur gati në zero, kur të blesh apo shesësh shprona nuk garanton më fitimin e dikurshëm, të investosh në bono thesari mbetet ndoshta alternativa më e leverdishme. Të dhënat e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare tregojnë se gjatë vitit 2018, pjesëmarrja në tregun sekondar të letrave me vlerë u dominua nga investitorët individual, të cilët kryejnë 98.85% të gjitha transaksioneve në këtë treg. Qytetarët kanë investuar kryesisht në bono thesari që janë edhe afat shkurtër, 3 mujor, 6 mujor dhe 1 vjeçar. Sipas statistikave, 70.6% e tregut të letrave me vlerë të qeverisë dominoi pikërisht nga bonot dhe vetëm 29.4% ishin instrumente afatgjatë.
që njihen ndryshe si obligacione dhe që kanë afat nga 2 deri në 10 vjet. Investimi në letrat me vlerë të qeverisë ku përfshihen bonot dhe obligacionet është me risk zero. Kjo pasi bëhet fjalë për një borxh që qeveria u merr qytetarëve të saj. Kërkesa e lartë për të investuar në bonot thesari ka ndikuar në uljen e interesave të tyre. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë për një reduktim të vazhdueshëm të interesave të bonove me afat 6 mujor dhe 1 vjeçar, ndërsa ankande për bono me afat 3 mujor nuk janë zhvilluar gjatë vitit 2018. Siç duket edhe nga grafiku, në 5 ankandet e fundit të zhvilluar në periudhën 6 nëntor 2018 deri më 5 shkurt 2019, interesat e bonove 1 vjeçare kanë rënë nga 1.54 në 1.27%, që ishte ankandi i fundit i zhvilluar 2 ditë më parë, ndërsa interesat e bonove 6 mujore kanë pësuar gjithashtu zbritje në 3 ankandet e fundit nga 1.84 në ankandin e datës 3 prill 2018 deri në 1.34% atë të zhvilluar në 2 tetor 2018 që ka qenë dhe i fundit. Kërkesa për të investuar në bono mbetet e lartë ndërsa oferta e ulët. Kjo pasi qeveria ka deklaruar se nuk do të marrë më borxh tek qytetarët e saj, me qëllim që të nxjisë investimet dhe kreditimin në vend. Europa mund të rishet një herë mirë nga ideja e të ardhurave të garantuara për individët e papunë. Finlanda ka publikuar të dhënat e para të një eksperimenti 2 vjeçar dhe ato janë zhgënjuese. Personat që përfituan rreth 560 euro në muaj thjesht shijuan parat, ndërsa nuk arritën të integrohen më mirë në tregun e punës. Paratë e garantuara nuk ndihmojnë në nxitjen e punësimit. Një studim i kryer në Finland ka publikuar të dhënat paraprake që hedhin poshtë mitin e të ardhurave bazë. Një grupi prej 2000 pjesëmarrësish të papunë ju garantua një shumë mujore të ardhurash prej 560 eurosh. Këto para duhet të reduktonin stresin dhe të ndihmonin individët në gjetjen e një pune të përshtatshme, apo të vetpunësohen e të krijojnë sipërmarrjen e tyre. Por sipas të dhënave të eksperimentit, këto të ardhura nuk bën asnjë diferencë. Ditët e punës në raport me një grup tjetër pa të ardhura ishin thuajse identike, ndërsa të ardhurat nga vetpunësimi ishin madje më të ulta. Pavarësisht rezultateve paraprake të dobta, Finlanda nuk është ende gati të heqë dorë nga ideja. Eksperimenti përfundoi vitin e tij të dytë dhe rezultatet përfundimtare do të publikohen në 2020 dhe do të vendosin fatin e këtij nocioni. Në mbledhjen e radhës të Këshillit të Sigurimit për Kosovën, të gjitha shtetet anëtare kërkuan heqjen e taksës ndaj importeve serbe. Shefi i misionit të Umnikut në Kosovë, Zahir Tanin, tha se marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit janë përkeqësuar për shkak të tarifave, duke fajsuar autoritetet e Kosovës për krijimin e një situate kritike në procesin e dialogut. Ministri i jashtëm serb Ivica Dačić e cilësosit pa logjikshme dhe të motivuar politikisht një masë të tillë. Sipas tij, thirrjet për bashkimin e Mitrovicës kanë për qëllim dëbimin e serbëve nga ky qytet. Ambasadore e Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vlora Çitaku, replikoi se është e papranueshme në takimet në Këshillin e Sigurimit janë shndërruar në një teatr nga gënjeshtrat e Serbisë. Numri 1 i Amazon, Jeff Bezos, akuzon tabloidin amerikan National Enquirer për shantazhim. Njeriu më i pasur në botë sulmon gjithashtu presidentin Trump, i cili ka lidhje të afërta me kompaninë mediatike. Njeriu më i pasur në botë, themeluesi i Amazon.com Jeff Bezos, akuzoi National Enquirer për shantazhim. Sipas tij, pronari i tabloidit e kishte kërcënuar përmes një emaili se do të publikonte foto të nxehta të tij me Lauren Sanchez, gazetarja me të cilën sipërmarrësi ka pasur një lidhje. Miliarderi që zotëron gjithashtu Washington Post pohoi në blogun e tij se media i kishte kërkuar të bënte një deklaratë rreme publike se raportimi për lidhjen e tij jashtëmartësore nuk ishte i motivuar politikisht. Sipas emaileve të shfaqura në blog, avokati i kompanisë kishte thënë të mërkurën se fotot nuk do të publikoheshin nëse do të kishte një deklaratë të tillë publike. National Enquirer konsiderohet si afërt me Donald Trump dhe Bezos nuk ja kurseu kritikat presidentit. Fakti që unë jam pronari i Washington Post e bën të mendoj se jam armiku i tij. Është pa evitueshme që persona të tillë të fuqishëm që janë objekti i raportimeve mediatike të mendojnë se unë jam armiku i tyre. Presidenti Trump është një nga këta persona. Bezos dhe bashkëshortja McKenzie njoftuan muajin e kaluar se do të ndaheshin. Lajmi erdhi pak para se National Enquirer të raportonte mbi lidhjen jashtëmartësore.
Franca dhe Italia përjetojnë krizën më të rëndë diplomatike që prej luftës së dytë botërore. Parisi thërriti ambasadorin në Rom për konsultime dhe akuzoi qeverinë italiane për sulme politike. Këtyre pretendimeve ju përgjigj zëvendës kryeministri Salvini, i cili u shpreh gatshëm të takohet me presidentin Macron. Marrëdhëniet mes Francës dhe Italisë po përjetojnë krizën më të rëndë që prej luftës së dytë botërore. Parisi akuzon liderët politik të Romës për sulme verbale të pabaza. Në një deklarat, Ministria e Jashtme franceze tha se qeveria italiane manipulon marrëdhëniet mes dy shteteve për qëllime elektorale. Të gjitha këto veprime po krijon një situatë serioze dhe vënë në dyshim qëllimet e qeverisë italiane ndaj Francës. Zëvendës kryeministri Matteo Salvini u përgjigj duke thënë se qeveria italiane nuk dëshiron të grindet me Francën dhe sugjeroi një takim me Macron për të rregulluar raportet. Megjithatë, ai shtoi se Parisi fillimisht duhet të ndalojë dërgimin e emigrantëve në Itali, të jap fund kontrolleve kufitare që krijojnë radhë të gjata dhe të dorëzojë rreth 15 militantë të majt italian që kanë siguruar strehim në Francë. Përplasjet e ashpra mes Parisit dhe Romës erdhen pasi zëvendës kryeministri Luigi Di Maio u takua me liderët e jelekëve të verdh. Ajo që shkaktoi këtë grindje diplomatike ishte një deklaratë e Salvinit, që tha se Franca ishte përgjegjëse për varfërimin e Afrikës dhe nxitjen e emigracionit. Këto komente Parisi i konsideron të papranueshme dhe provokim. Në një lëvizje të paprecedent, motra e mbretit të Tajlandës ju bashkua garës për të bërë kryeministria e ardhshme e vendit. Princesha Ubol Ratana Mahidol, 67 vjeç, do të kandidojë për një parti aleate me ish-kryeministrin përçarës Thaksin Shinawatra. Vendimi i saj thyen traditën e familjes mbretërore tajlandeze për të qëndruar larg politikës. Zgjedhjet që pritet të mbahen më 24 mars konsiderohen si shansi i parë për Tajlandën për t'u rikthyer demokracisë pas 5 vitesh regjim ushtarak. Flasim për sport, kthimi tek Akhisari pas 3 viteve është konfirmuar si vendimi më i mirë për Sokol Cikaleshin. Sulmuesi ka gjetur hapësirat e nevojshme për të shfaqur cilësitë dhe për të shndërruar në protagonist. Kuqeziu realizoi 2 gola të shkëlqyer në fitoren 3-1 që skuadra e tij regjistroi përballë Kasim Pashas në Kupën e Turqisë, ndërsa ishte pjesë e aksionit penaltis nga e cila erdhi dhe goli i tretë. Me Cikaleshin në formë fantastike, Akhisari është vetëm një hap larg gjysmëfinaleve të kupës. Edhe pse nuk ishte më shpresa konfirmohet tragjedia e Emiliano Sala, trupi i gjetur në avionin e rënë në kanalin e Le Manche më 21 janar është i sulmuesit Argentinas. 28 vjeçari po udhëtonte nga Nanta drejt Cardiff pas transferimit në Premier Ligën angleze, kur mjeti humbi nga radarët. Pas gjetjes së trupit, autoritetet e identifikuan që ai ishte i Emiliano Sala dhe tashmë do t'i dorëzojnë familjes për ceremoninë mortore. Ndërkohë në mes të tragjedisë ka edhe polemika me Nantën që pretendon 17 milion euro nga Cardiff për shitjen e sulmuesit, një çështje e cila do t'i jap rrugën betejës ligjore. Lazio nuk entuziazmoi, megjithatë fitoi përballë Empolit me Caicedo-n, që zgjidhi ndeshjen hapëse të javës së 23 në Serinë italiane. Derbi i shqiptarëve përfundoi me rezultat 1-0 me Strakoshën dhe Valon Berishën, të cilët fituan përballë Veselit. Takimi u vendos nga penalltia e realizuar në fundin e pjesës së parë. Sukses i rëndësishëm për Lazion që për pak orë është vetëm në vendin e 4 në zonën Champions. Spektakël nuk ka patur vetëm në El Clasico, por edhe në gjysmëfinalen tjetër të Kupës së Mbretit mes Real Betis dhe Valencia, se cila u mbyll në barazim 2-2. Betis arriti të krijojë një avantazh të dyfisht, por Valencia besoi deri në fund, atje ku gjeti golin e barazimit me anë të Kevin Gameiros. 2 golat në transfert favorizoi skuadrën e Marcelinhos për duelin e kthimit që do të përcaktojë edhe finalisten tjetër të Kupës. Kolega Tanja Porja në një në këto momente me parashikimin e motit për sot, por edhe për fundjavën. Tanja? Shëndeti Denis, në fakt sot, por edhe në fundjavë, moti dominohet nga kthjellime dhe vranësira kalimtare. Më të shpeshta vranësira do të jenë sot në zonat jugore dhe në lindje, ndërkohë pjesa më e madhe e territorit shqiptar mbet me kthjellime. Mundësia për rishje në fakt është 0. Përsa i përket temperaturave, ato mëngjesin e sotëm janë ulur lehtë, ku minimumi ka shënuar -4 gradë në ekstremin verilandor të Shqipërisë, ndërsa gjatë mesditës temperaturat mbeten thuajse konstante, ku pritet maksimumi 16 deri në 17 gradë Celsius.
Edhe Europa sot vijon me rreshje dhe stuhi të forta ere zona e Britanisë dhe Europa veri perëndimore, ndërkohë rreshje më të pakta do të ketë ekstremi juglindori e Europës, por pjesa më e madhe e kontinentit mbetet në kushtet e motit të kthiellit. Temperaturat sot janë ulur me 2 gradë Celsius në brigjet perëndimore, por mbeten konstante temperaturat në pjesën më të madhe të kontinentit, ku pritet maksimumi rreth 24 gradë Celsius. Kjo ishte gjithçka për këtë edicion, Denis. Faleminderit Tanja Porja për të zhvillime më të fundit nga moti. Ne kemi ardhur këtu në fund përpara se të ndahemi, u njoh edhe një herë me zhvillimet më kryesore deri në këto momente. Pas takimit me ambasadorët e BE-s, kryetaria e LSI-s Monika Kryemati deklaron se akuzat ndaj ministres Gjonaj nuk janë shantazhe, por sipas saj ministra nuk mund të veprojë me dy standarde sa i përket reformës në drejtësi. Kryedemokrati Basha vijon turin e takimeve në Kukës, premton heqjen e taksës së rrugës së Kombit, fton banorët i bashkohen protestës të 16 shkurtit për të rrëzuar Ramën. Taksa ndaj importeve serbe dominoi takimin e radhës të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për Kosovën, të gjitha shtetet anëtare kërkuan heqjen e menjëhershme të saj. Këshilli u pajtua për reduktimin në numrin të mbledhjeve për Kosovën. Konfirmohet zyrtarisht, trupi i gjetur në avionin e rënë në kanalin e Lemanshit më 21 janar është i sulmuesit Argjentinas Emiliano Sala. Për zhvillimet më të fundit ju ftoj të na ndiqni në faqen tonë zyrtare në internet @dycnn.com. Ne bashkë takojmë me hapësirën informative të radhës në orën 14 deri atë shikim të këndshëm. Do të rikthehemi sërish live nga Tirana.